Burime bëjnë me dije se policia e shtetit do të ketë ndryshime në të paktën 3 drejtori. Mësoset e prekura do të jenë policia Elbasani, Gjirokastës dhe drejtoria e përgjithshme. Ardian Çipa pritet të emërohet drejtori i policisë vendore Gjirokastër, ndërsa drejtori aktual atje Bledar Çeliku emërohet këshilltar në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Në Elbasan është komanduar drejtues Ilir Proda, që më herët mbante postin e nën drejtorit për policinë kriminale në këtë drejtori. Sipas burimeve, këto ndryshime janë firmosur tashmë nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku dhe pritet vetëm zyrtarizimi i tyre. Sa i takon Gjirokastrës, ky qark problematikën më të madhe ka pasur me emigrantët e palishëm që kalojnë ilegalisht në vendin ton me synim vendit e BE-s, ndërsa qarku i Elbasanit ka qenë tepër problematik për krimet kundër personit.